Po vazhdoni të qëndroni me emisionin hashtag Gjesi, ndërkaq tani është koha të që përmes një lidhje direkte të shkojmë në Prizren, atje ku do të realizojmë intervistë me Hekuran Gashin, i cili edhe është organizatori festivalit Prizren Rock and Blues Music, e kështu që i themi mirë mëngjes Hekuranit. Mirë mëngjes Hekuran, po shpresoj që e mirë, edhe që e kemi Prizrenin mirë. Mirë mëngjes. E diellë sot, po sytyr. Po, e kemi kohën me diellë, kemi kohën e mire, po shpresojmë që do tjetë e til edhe me data 10 edhe 11, kur do të filloj edhe festivali. A i një bo gati për ditën e nesër me edhe për pas nesër? Po, realisht, veç kohën e kemi brengë në matë madhe për momentin, për ga ditët kam shku që është mas midhe, sonte në mrameve se që jemi komplet gati për me i bo prova generale edhe sound check në general, ne jemi gati i shola veç kohë asë në prisë. Po, pra dhe për vjetori lidhjes Prizrenit, këtë herë do të vi shumë ndryshe. Do të vi me muzikë, do të bashkoj shumë emrat të njërë të muzikës, e do t'i bëj bashkë edhe me turizmin, ku shumë qytetarë do të vi në Prizren, jo vetëm nga Kosova, por edhe më gjerë. Si vjetë, qyshe dhe të e thoe, vjetori lidhjes shqiptarë Prizrenit festohet më ndryshe, të edhe si ide është menu edhe është konceptu që festa lidhjes shqiptarë me qenë ma ndryshe me muzikën rock, po i presim krejt, po i presim gjithë se edhe kemi interesim të malë në vjetë sociale për një event të mirë që kam endu, pra për i cik i shola veç kua s'na prish, ato pregaritet të të mëjurëse që i kemi bo dejtas. Po edhe me ra pak shi që atë në lak pak knoqemi ma shumë, e ka dhe atë lezetin e vetë, dhe romantik të kalzohemi. Nuk besoj që i do kjerë të kanë pilafre për si unë po. Kur të aurora shëqera nuk kemi mu shkri. Ajë që shëqera si jemi. E kurana nga të regon pak edhe pjesën e artistve cilët do të marim pjesë, kush do të jenë dëftuarit që do të performojnë në këtë festival? Po, realisht të finlandese që kemi këtu, janë prej të mortës në Prizren. Amerikanë të avin nesër, unë është për i liceke prap bindet, dhe përse kam qenë një janë emision Suzona i bim. Blues Beatles janë të Amerikës që në avin nesër, Playa Band dhe Samuel Frederley janë të Finlandës që realisht i kemi në Prizren që një ku. Tre musketierët dhe Ogen Bushpepa janë të Shqipnis, dhe Bisulli është i Macedonis, Menanki Siri, Gjeri Koordinatori janë të Kosovës janë tunë, të shtunë në njëse, do me thonë, hapjen zyrtare e bërë një koqiri Menanki Siri, për me vazhdu me Miratorin, Lebesullin, me Playa Bendin në fund të natës, besej që i ka me shku të kënderi në orën 3-4 më gjesi programi artistikës së shtunët, e i së djeli të një është ma pak që i në shkënderi në orën 2 maksimum më gjesi. Në dy netë, me non super vende edhe me dy DJ të Kosovës, DJ Vajs edhe atë janë Berisha e varmopi festivalin tunë, fillojnë prej orës 6 me performu DJ, gjithë shka vazhdanë në orën 8 me performancën live, dyrt hopën 5 për publikun, hymja është foljas, transporti o foljas Prizren. Edhe kam bitë veç mardë dhe mu knoqë. Kam bit më hardhë dhe mu knaqë në Prizren, pra këto dy dhe duhet të jenë të rezervuara për shtetin e bukur të Prizreni dhe për këtë festival. Po vlenë me cikë se kemi përmendë dhe i rënë e kalume kërë kemi pas në studio e Kuranin që edhe kryetari i Prizrenit i pëlqen shumë muzika rock. Po, e kemi pas në për intervista edhe që do më thonë është ndoke që ka pas kënu edhe vetë, diqka o pas marë, diqka edhe ke me ndo... ka saj përket pjesës e artit edhe të kulturës, për që... Me kënu s'ka kënu, për si i bëjseni, bëjseni shumë. Kjo, për me pilë që e dim, okej. Edhe festivali organizuat në nën patronatin e kërëtarit komunës, për që në falendoj publikisht, zotin totaj, edhe një kërësur nga qenë komuna, prezident edhe Unioni Bashkive Shqiptare, patë të cilët, kur gjësë i shkone mundur. Ndimjet shumë e modhë për mu si fillestor në organizim.
Po ashtu, ky festival është frymzuar nga fillimit e muzikës rock and blues në Kosovë, duke ruajtur edhe elementet e përbashkëta të muzikës popullore, historisë, ndjenjes sublime të dashurisë dhe revoltës. Kështu shkruhet edhe thuhet në njoftimin për media që e keni dërguar në lidhje me festivalin, pra që do të mbahet gjatë të shtunës dhe të dielës. Po radios në zona qëllimi kryesor është zhvillimi i potencialit të turizmit prezengit. Do më thonë, qëllimi jun kryesor është më mlidhë gjithë shqiptarët për datat e lidhjes me prezent. Jo vetë shqiptarë, po është një bashkim i shqiptarëve në qytetin e tyre historik për datat e lidhjes. Po presim edhe shumë turist huj, po presim shumë njerëz prej Maqedonisë dhe Shqipnisë, edhe po presim një pjesë e madhe prej Prishtinës me ardhur tjera. Po, pa tjetër se do t'jemi në Prizren për këto dy ditë, e kështu që ju këshim barë edhe njëherë thirje krejt shikues betanë të cilët i kemi nga vendet të ndryshme të Kosovës, po ashtu dhe të Maqedonisë dhe Shqipërisë, që të bëhen pjesë e festivalit e të vim së bashku në Prizren të kënaqemi, pse jo. Është qyteti që për një me kiku, hapësira edhe më kënaqë edhe me shiju për shkak të pjesën e lumit, pjesën e korzës, pjesën e kalas kënej që është edhe te xhamia, gjithka veç që kam vetë që është thatë edhe jo, veç me ardhë të gjithme edhe me u kënaqë. Na po i prisim gjithë, e menu shumë, të nuk dhejnë detajnë e fundit, Sicili sen që edhe komunikacioni, edhe pjesa e festivalit e lokacioni atje mos më bloku kur gjo, na ime të gatshëm, pjo prisim juve edhe gjithë ata që dojnë në orë në festival. Po, pa tjetër se do t'jemi në Prizren, kështu që Hekuran, falemderit shumë për kohën, edhe shihemi në Prizren. Falemderit juve për mundësinë për me promovu festivalin që. Pa tjetër, falemderit shumë.